Ăștă găzini mari, cu vin, le legăt edica în lea. Vin zakonisht nga 15 mars, 20 mars, kur hinë, hinë në pranverë, po të ose. Fidhimisht vinë, vjen i mash ku vinë. Fidhimisht vjen i mash ku vinë. Para përgatit të folen, bendo një mërën e ti, e pas një javë, vjedit maksimale vjen femëra. Liliku mund të themi që është një lloj goxha social dhe miqësor me njeriu. Dhe mendi don kemi vënë si thua një tërheqje apo një preferencë goxha të lartë për llojin e Lilikut nga populli shqiptar. Historia ose marrëdhënia kaq e mirë mes Lilikut dhe njerëzimit ka filluar mund të themi që në kohët e lashta, për shembull njerëzit në kohët e dikushme në momentin ku vinte periudha e prerjes së barit apo krimit të hapësirave të reja, ndihmonte në një farë mënyre dhe krijimin e zonave për Lilikun për të ushqyer. Gjithashtu, edhe në vitet e sotme, mund të themi që marrëdhënia mes Lilikut dhe njeriu apo njerëzimit është goxha e ngushtë. Ne kemi mund të themi konkretisht dhe rastin që folet e Lilikëve janë të ndërtuara shumë pranë mjediseve ku njerëzit banojnë, për shembull rasti foles në që është në Gjirokastër është goxha afër njerëzve ku kalojnë dhe shumë njerëz në momentin që mund të kalojnë atë rrugë, mund ndalojnë për një moment dhe shikojnë si thua me admirim dhe familjen e Lilikut. Gjithashtu Liliku në Shqipëri ndërton fole edhe pranë kishave apo monastirëve, pa duke si thua forcuar dhe marrëdhënien konkretisht me njerëzve me llojin. Pjellë vezë femëra, të ndronë, ka ditë 20-21 ditë, e dalë në zojtë, të rinjë. Pasaj, ku desonë të di për indiritë, të ndronë njeri, me mbrojtë të vejgjëve, të vezëve, tjetëri vraponë të rushimë. Lejleku, si që thash, është një lloj rizikuar në mënyrë kritike për zhduke, janë disa faktor apo kërcënime që kanë ndikuar në rënjën e popullatës së këtij lloji. Mund të themi që në vendin tonë, apo edhe pak a shumë edhe në vendet e tjera, janë dhe kërcënime të gjashme. Mund të përmendin pjesën e elektroshokut, apo përplasjes me shtyllat elektrike, mungesa e habitateve apo e zonave të folezimit, pra vendet ku mund ndërtoj folen, si dhe mund të jenë dhe pjesa e përsekutimit apo lëgjuetisë së palishme të llojit. Shumë të dashë, shumë të mirë, të nuk të ngatrojnë, të ngatën, asë tjerë. Ata janë sinjerë të qikojnë, janë më shkojnë në kevinë në bazë shumë, në shikojnë nga lakë. Edhe shukur të shikojnë atje nuk u ka frejtë a i nga njeri ju, që nuk u i ngetë, nuk u i gjuar me gore ose me... Ele, të dhe të tjera me po, i duham. Për të bërë të mundur, si thua forcimin e lidhjes apo marrëdhënies së Lilikut me njerëz apo për të afruar sa më shumë Lilikun me njerëzit, është bërë e mundur vendosja një kamere live në platformat e ndërtuara nga PPN-ja ku ky lloj falezon. Nëpërmjet transmetimit të direkt të kësaj kamereve, të gjithë njerëzit mundet që të vëzhgojnë si thua në kohë reale momentet kur mbrin Liliku, momentet gjatë çiftimit të Lilikut apo lëstitë të tjera goxha të rëndësishme. Këto dëna në fakt na ndihmojnë dhe neve për të mësuar më shumë për etologjinë apo sjelljen e Lilikut, por gjithashtu shërbejnë dhe për të rritur ndërgjegjësimin për rëndësinë e këtij lloji në vendin tonë.